U përplas ditën e dieshme nga një makinë teksa ecte në trotuar në qytetin e Tiranës, i moshuari ndërron jetë në spital, vihet në pranga drejtuesi mjetit. I moshuari që një kambere ju aksidentua ditën e dieshme në Tiranë teksa po lviste me biçikletë. Ai ka humbur jetën në spital. Ndërkohë policia ka vënë në pranga 25 vjeçarin me inicialet MH, i cili përplasi 82 vjeçarin në trotuar ndërsa makina e tij përfundoi buzlanës. MH, 25 vjeç, ditën e dieshme ka aksidentuar këmbësorin shtetasin 𝙎𝙪, 82 vjeç, i cili ka humbur jetën në spital. Materialet u referuan në prokurorim pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprime të mëtejshme, njofton policia.